Tmerri i parë i vendit. Do më jepni ndonjë lek për votën? Jo vlla, nuk kemi lek për vota. Se kemi bërë më parë, nuk e bëjmë sot. Më pash që kishin dalë ca që jepnin lek nga këto parat e kënetës, se këneta ka shumë para. Ka shumë para këneta. E keni parë sa ka paguar Latifin edhe ku i gjejnë xhan? Ku i gjejnë? Keni parë Latifin? Ha? Kështu që kam parë që ka dalë këneta me para se kishin kap një zhapik andej nga Lushnja, Divjaka, ku di unë ku ishte, që jepte para për votën. Askush mos ta bëj këtë gabim, se është krim që ndëshkohet rëndë dhe nuk ja vlen fare. Hiq. E bëre stadiumin në Korçë. Stadiumin në Korçë ka mbaruar edhe projekti i detajuar, se duan kohë.